edukimi seksual. Pritni pak, para se të qeshni me shokt e shoqet që shbojnë gjithë kur flitet për temat të tila, ma mirë po mësojmë pak, e mandej edhe mundime me qesh, pse jo. Jeta është e mbushur me humor, por kur ke një uri matë madhe mbi këtë tem, kime mujt edhe me bo humor matë mirë. Për pos asaj, kime mësu diçka shumë të rëndësishme. Në këtë emision, na kemi me fol, kemi me mësu, kemi me qesh, e ma e rëndësishmja, kemi me kuptu ma mirë trupin tonë. A ju ka ndodhë ndo njëherë me pas një ndjenë të çuditshme në trup, një ndryshim, një eksperiencë të re, një simpati që ta dridh trupin kur e sheh? E, rini gati, se krejt këto kanë me u diskutu këtu. Sot, po flasim për hormonet tek djemt. Nga greqishtja, hormon do të thotë stimulim, ngacmim apo sinjalizim, po kjo nuk ju duhet aq shumë sa ju duhet roli i hormoneve në jetën tuaj. A keni zonë ndonjëherë veten në ndonjë moment jo të zakonshëm, qoftë moment euforie, zemrimi, lodhje, frustrimi, e që s'keni mujtë me i ronë fije se qka është? Atëherë gjasat janë që një nga hormonet që keni në trup është përqes. Hormonet janë substanca kimike, po unë nuk jam profesoresh e biologjisë e ju këtu nuk jeni në mësimi më ju ngarku me terme tila. Po për me kuptu ma mirë pse trupi juaj rritet pa kontrol në adoleshencë, pse me një moment ndihesh i lumtur, pastaj bosh nervoz, apo pse kur e sheh atë çikën që të pëlqen e keni ndjenjë çuditshme, ma mirë mundet me na tregu njerëz që ja kanë kushtu jetën studimit të këtyre dukurive. Shkojmë me të ftuarit e parë për sot. Po pra, të ftuar sot kemi persona që përmes njohurive të tyre kanë me na mësu më shumë për hormonet. Kemi Rozafa Olloni Nikaj, endokrinologe. Gjithashtu, për të folë për anën psikologjike, kemi psikologun Arvër Murseli, si dhe zonjen Ardita Kabashi, e cila në cilësinë e prindit nga përvoja personale, do të na tregoj se si ndikojnë hormonet në sjelljen tek fëmia. Të shohim pak nga perspektiva e tyre se çfarë janë dhe si ndikojnë hormonet. Doktoresh, a mund të na tregoni diçka më shumë për hormonet tek djemt? Atëherë, kur trupi arrin një moshë të caktuar, në këtë rast me qenë se po flasim për pubertetin, truri fillon të liroj një hormon i cili është hormon qlirus i gonadotropinave, apo ne në gjuhën mjekësore e quajmë gonadotropin releasing hormon. Ky hormon, kur lirohet nga truri, arrin në një gjëndër nën tru, e cila ka madhësinë e bizeles, dhe ne quajmë hipofiz. Aty në hipofiz, nxit lirimin e dy hormoneve tjera, hormoni luteinizus edhe hormoni folikulostimilus. Të dy këto hormone lirohen edhe te vajzat edhe tek djemt. Mirë po varësisht cilës gjini i takojnë, ato në organet të ndryshme arrin efektin e vetë. Këto hormone janë kemikate të cilat kur lirohen nga hipofiza dhe arrin përmes gjakut në organet saktuara, në këtë rast tek djemt arrin tek testiset. Aty stimulojnë prodhimin e hormonit testosteron dhe stimulojnë prodhimin e spermës. Testosteroni është njëri ndër hormonet kryesore në ndikimin e të cilit shfaqen shumica e ndryshimeve të cilat e karakterizojnë periudhën e pubertetit. Kjo periudhë dallon, tek dikush mund të shfaqet më herët, tek dikush pak më vonë, mirë po për mosha mesatare kur fillojnë të rritet sasia e hormonit në organizëm është dikon rreth 10 deri 12 vjet. Sasia, do me thonë, kjo periud e ndikimit të këtyre hormoneve zgjatë dikun 2-3 vite me vrullin më të matë. Mandej, gradualisht, vrulli apo efekti këtyre hormoneve në organizëm vjen duke u ngadalësuar. Një ndër ndryshimet më karakteristike që shfaqet në këtë periud është rritja e shpejt. Një rritje shumë e shpejt që i përngjon në rritjes edhe kur jemi foshnje, mirë po këtu nuk është dikush të rritun të kujdeset, mirë po organizmi fillon rritjen edhe të rrit janë vetë të rritur faktikisht. Në këtë periudhë do të thotë në ndikimin e testosteronit, rritja e eshtrave bëhet, rritet masa muskulore, po thuaj se dyfishohet, fillojnë ndryshimet, shfaqja e qimeve në zonat të cilat nuk kanë qenë më herët, në përreth organeve gjenitale, në sqetulla, mandej vazhdojnë gradualisht në pjesën e gjoksit, në pjesën e këmbëve, edhe në fytyrë. Fillojnë gradualisht në formë të mustaqeve, të cilat mandej rriten edhe i japin karakteristikat e të rriturit. Sigurisht fillon edhe zëri të ndryshoj, apo jo? Një ndër karakteristikat është ndryshimi i zërit, i cili thellohet edhe vetëm me kalimin e viteve e merr pamjen e apo zërin e një të rriturit.
Ardit, ju keni dy djemë, cilë tash po thuj se kanë kaluar sigurisht atë fazë, po më tregojnë, qëfar keni vrejtu më shumë tek ata gjatë gjithë kësaj kohë? Po, dërisa doktoresha vesh nga spjegoj gjithë procesin, unë vesh e mendova se cilin për djemë vetëmi se në për qëfar faza kanë kalu. Natyrisht, fëmijët e mi janë pak më të rritun, dhe më thanë janë bi 19 vjeç të dytë. Si gjithë fëmijët që janë me karakterit të ndryshme, edhe fëmijët e mi të dytë janë me karakterit të ndryshme, edhe faza adolescencës tyre ka qenë ndryshme nga njëri tjetri. Do më thanë, asë njëri për tyre nuk kam pas fazat e njëta, kërkesat e njëta, ose momentet e njëta të vetat në gjatë kësaj periude. Ndështë ta pak më ka ndimu puna 20 vjeqare që bëjmë në projekte për drejtat e fëmive dhe sidomos pjesa që kam bashdimisht punën me fëmit adolescent, më ka dhonë me kuptu ose ma tepër më ka ndihmu që di si cilën me fëmit e minë momentet kër ata i kam pasë të më thonë dëshirat, kërkesat e tyre ose ndryshimet e tyre varsisht prej moshës në për cilën kanë kalu. Sido që tjetë, kom pasë edhe unë momente kur vërtet nuk kom ditë të shta me ju përgjesh kërkesave tyre, po në ato raste jo mundu me qenë nën e ndëgjushme, e heshtën, dërisa kom marë, kom ledzu ose jem konsultu me dikend, për me mujtë mi undimu, mi ju ledzu aty në këtë fazën, se dërisa e kanë kalu fazën e adolescencës. Sigurisht, a mendojnë që duhet i kushtuat rëndësi edukimit seksual të fëmijët, do të thotë me i kushtuat rëndësi në ndështa pak më të madhe? Po, sigurisht, kjo temë derivon ka qenë tabu në vendin tonë dhe ka qenë shumë vështirë për një familje, për një nënë, si do mësë, të ullet edhe të bisedoj tema tila me fëmijët e vetë. Unë mendoj se ne gjeneratat pak ma treja ndoshta kemi fillu pak me ezbut këtë qashtje edhe përshpresoj që do tjetë një ndër bisedat e përditshme që do t'i kemë familjartë më njërë që t'ju ndimojnë fëmijëve të rritën në të zhvilluan ashtu si ju ta kanë. Kjo pa dyshim që është temë që kërkon edhe konversrimin nga studiusit e psikologjisë. Arbër, si shpjegoni ju ndikimin e hormoneve në të menduarit tek të rinjt, në këtë rast pak më shumë të djemët? Njëri ju e fillan me mendu edhe për trupin e vetë, raportin e ti me trupin e vetë. Gjithashtu edhe me fillan edhe të zhvillohet edhe mendimi abstrakt edhe politik të një e ri. Kështu që përmeni psikologjikisht që ndikon. Ndikon që se përveç zhvillimit fizik që përmenim, ndikon që këto dhe me thonë raportit të kryoj raportit dhe me të tjerë. Për shemë, dashuria është koncept abstrakt. Të zhvilloj dhe me thonë këtë aftësi që të mendoj dhe të mendoj dhe për dashuri, për si pasoj e zhvillimit hormonal të një iri. Gjithashtu, përveç kësaj, dhe me thonë, na duhet me pas parasuj që gjatë prodhimit të testosteronit të iriju, ka dhe sjellje ka njerë edhe impulsive, kjo që do të më në këmtu. Për shata, kërë thonë na sa maj vjetër ashtë ma plak, edhe nivelli hormonal, sa maj vjetër ashtë maj matër, edhe nivelli hormonal fillan me ra. Për shata, e rije, dhe më thonë, është kulmin e zhvillimit të hormonet të ti, edhe sjellet të ti në janë pak ma shumë impulsive, ka njerë edhe jo racionale. E pikrisht me ndohar këtu, ta është qëfar sjellje është manifestohen në këtë kulm të zhvillimit hormonal? Duke pas që me dhe që zhvillimi hormonal të këmashkoj edhe në shkullë, si dhe mos të fëmijët adolescent, atër kemi të bëjmë edhe me disa sjellje impulsive, si dhe mos të raport me prind ose raport me shoqërinë e tjere. Këtë mosh manifestohet edhe dëshira për me qeni pambarën nga prind, përveç që i përmenë aspektin, me dhe zhvillimit të mendimit abstrakt, politik, social, kjo manifestohet edhe me një dëshirë për më pavarësu për i prindë. Tash, që se ka shregullime hormonale dhe me thonë këto sjellje e banë dhe jo sociale, ose në të kundër dhe me thonë ndikojnë në zhvillim të stresit dhe depresionit. Faleminderit, Arbër shumë. Doktoresh, sa gjatë kjo fazë dhe kur fillojnë që të stabilizohen hormonet? Atër, si që thash edhe më herët, zakonisht kjo fazë mund të zgjatë 2-5 vite. Mirë po, asniherë nuk është definuar saksisht po. Ka raste që fillon pak më herët, edhe mund të përfundoj më herët, apo të dikush për kunder që ka filluar shfaqja e shenjave të para të fillimit pubertetit, përfundimi është më i vonshëm. Gjithsesi, pa marë parasysh, fëmijët kur të fillojnë periudhën e adolescencës, të gjithë do të arrijnë një cakë. Të gjithë do të përfundojnë të rritur. Dhe të fatë, kjo është edhe qëllimë. Shumë faleminderit. Tani është momenti që të dalim nga studio televizive e të shojmë se çfarë mendime kanë të rinjt, ata të cilët përballen me fazën e pubertetit. Shkojmë me storjet nga tereni.
Etnika e din çka janë hormonet? Po. Hormoni është një kimikal i cili zakonisht pëllohet nga gjendra endokrine dhe pastaj lirohet në gjakë dhe dërgojnë sinjali në pjesë të tjera të trupit. Hormonet janë substanca kimike të cilat sekretohen nga gjendrat e brendshme, sidomos nga sistemi endokrin që ndikojnë sistemin ton funksional për me gjitha dietën e përditshme për ndryshimet që ndodhin edhe mas shumë të ato fiziologjike ose tek ndryshimet trupore që i kemi na. Hormonet janë substanca kimike të cilat sjellin ndryshime fiziologjike dhe emocionale të një person. Hormonet janë mendoj substanca të cilat të njëri ka edhe që janë shkaktar të ndryshimeve që ndodhin, si që ndodhin si në trup, si në ndjenja, si emocionalisht, shpirtnisht, e shumë njëra tjera. I përmende këto ndryshime, mirë po cilat janë ndryshime cilat ti vetë i ke përjetu gjatë kohës adoleshencës? Normal ndryshimet fizike janë ato që përjetohen, vren edhe shihen ndallon nga tjertë mas shumë të. Dhe më thonë këto kanë qenë mas shumë të ndryshimet fizike, si për shembull gjatësia, shumë e me një hershme, ndryshimet në zo, ndryshimet në strukturë trupin, strukturë të ftyrës, po edhe ndryshimet tjera në aspektin shpirtërore, mendore, emocionale edhe në këtë këto, po ato kanë orë ma gradualisht se sa ndryshimet fizike. I kam vrejt disa ndryshime, por ato që përmkujtojnë edhe që i kisha cek, janë rritja vrullshme, ndryshimi i zërit dhe ndryshimi në personalitet. Ndryshimi më i madh kanë qenë mas pore ndryshimi i zërit, pas taj kanë qenë ndryshimet e vogla si nashta aknët edhe ndryshimet në pjesë ndryshme trupit. Për këto ndryshime, a je ndje i lirë me diskutu me naj kanë qoftë në familje, qoftë në shëqëri edhe me kanë këtë diskutu? Zakonisht në shkollë, kena diskutu do me thonë me profesorin mas pare në shkollë fillore, pas taj kena diskutu edhe këto në shkollë mesme. Në familje, kom diskutu me prindrit, në shoqëri me shoqërinë e ngushtë, kështu. Ka hala ngjesje, këto tema janë pak tema tabu edhe njerëzit ngurojnë për shembull mi fol. Këto tema me familje, zakonisht më i më thonë familja nguron mi fol me fëmi, edhe pse ka fillu tash një frymë re që sa ma shumë po shkojmë drejt asaj që tema tabu me i thyë edhe mi fol me friend me gjithka pa marrë parasysh kush. Fatmirësisht familjen time këto tema nuk janë tabu, edhe diskutojna për çdo çështje tuaj përfshi edhe ndryshimin e hormoneve, por edhe shoqëria kanë kontribuuar në aspekt pozitiv ndryshimet e mia që kam pas. Në përgjithësi a mendon se ne jemi të lirë me fol për këto ndryshime që i vrem, qoftë në shoqëri apo qoftë edhe në familje? Fatkeqësisht jo, zakonisht në familje shqiptare këto tema është tabu, edhe prandaj fëmijët hezitojnë me u shpreh, edhe me çrast mund të pas pastaj probleme prej mungesës së të shprehjes. Ka raste kur kjo ndodh në state të ndryshme, për disa mendoj që është shumë mirë që me kone dhe si ti me futën edhe sidomos në shkolla e sidomos edukimi seksual, sepse kjo qënë diri tek shumë aktet pa dëshirushme, si që është edhe shtazania pa dëshirushme, ose dhe para gjykimet që të bojnë mundi shumë keq e sidomos në Kosovë që gjinia femrore me një farë mënyre ka shumë, është si mënyre shtypne prej gjinisë mashkullorë për këto tema që ndikojnë edhe tek pamja tyne, po edhe tek emocionet. I përmende ma herët ndryshimet me cila ti si djali e përbal, po a din diçka për ndryshimet hormonale të gjinisë tjetër në këtë rast vajzave? Menoj që nuk ndryshojnë shumë, do me thonë ato janë rritja e qimeve në pjesë ndryshme trupit, rritja e muskujve, ndryshimi zërit, kështu. Edhe para se me ndodhë këtë ndryshime, profesorat në kanë informua dhe në kanë tregu, kemi mësu shumë për shambull ndryshimet fizike, ndryshime edhe vajzat më thoni kanë disa ndryshime në fizik, mirë po jo sikur meshkuj që kanë ma shumë, për shambull meshkuj e vizirohet krahërori edhe kja pjesa këtu, ndërsa femnav jo për shambull. Jenë paka shumë të kundërta ndë raste, po ka edhe ndryshime sikur qimet në pjesë ndryshme intime ose pjesë tjera trupet, ka disa ndryshime. Kam informacion se kanë ndryshimet më dha fiziologjike edhe ato ndikojnë në emocionet e tyre edhe në rrëse kur nuk kanë se me këmë u shpri, atër mund me ndiku shumë negativisht në cilet e tyre ose veprimtarinë e tyre. E pra, djem e vajza, në këtë rast djem pak ma shumë, po pse jo edhe vajza? Besoj që diçka kemi ndjen nga kjo emision.
Shpresoj që kemi mësu pak për hormonet në këto minuta. E nëse keni qesh me shok për këtyre temave, nuk ka problem, veç qeshni, por mundohoni edhe të mësoni diçka. Tek e fundit, e qeshura është lumturi, e çuditërisht, kur ka lumturi përgjecë në trupin tuaj është pikërisht një hormon që quhet dopamina, e që njët edhe si hormoni lumturis. Po pra, e emisionin tjetër kemi me folë për hormonet tek vajzat që do t'jem po ashtu një tem shumë interesante. E ju mos harroni të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale në Facebook, Instagram ose kanalin zyrtar të RTK-s në YouTube. Po pra, e ne lën takimin e radhës në të po njëjtën kohë, në të po njëjtën ditë dhe në të njëjtin kanal në Radio Televizionin e Kosovës. Unë dhe Dea ju përshëndesim dhe e keni një tong tong.